Edhe njëherë, Ministri Erjon Velia i bëri përgjegjës drejtuesi demokrat kushtetit vendor për largimin e shqiptarëve drejt vendeve antare të BE-s. Velia i tashmë zyrtarisht kandidati mazhurancës për bashkinë Tiranës ka akuzuar opozitën se është përgjegjëse për rritjen e kërkesave për azil duke ilustruar këtë me faktin që prej muajsh nuk shpërndahet ndihma ekonomike në zonat ku pushteti vendor është në dorën e PD-s. Përdorni këtë mjet, nuk u jepni zgjedhësve tuaj ndihmën ekonomike, që pastaj kur të ikin thoni ka fajin qeveria Tiranës. A ka turp më të madh? Po pse se merrni në telefon tani? 104, 111, Zapodin, Bushtricën, Surojn, pse si merrni tani në telefon Topojanin, Shishtavecin? Merrni telefon dhe thuaj jep ndihmën ekonomike. Por nga selia e Partisë Demokratike Jurida Tabaku ka deklaruar se vërteta e shpërndarjes së ndihmës ekonomike është krejt tjetër nga ajo që flet ministri Veliaj. Vetëm gjatë vitit 2015, në 2000 bashkitë që u përmendën sot, njësi numër 4 dhe njësi numër 11, janë hequr përkatësisht 160 familje nga njësia numër 4 dhe rreth 100 familje nga njësia numër 11. Ndërkohë që çdo muaj hiqen rreth 50 familje dhe përfshihen në këto lista persona me urdhër politik. Ne i bëjmë thirrje sot prokurorisë përgjithshme që të nisë menjëherë hetimet në lidhje me abuzimet që po bëhen me listat e ndihmës ekonomike nga Ministria e Zotërisë. Sipas Partisë Demokratike, vetëm kjo qeveri është përgjegjëse për largimin e qytetarëve nga vendi.